Përshëndetje Arneta, çfarë pritet sot nga gjykata kushtetuese? Prej orës 10, tre gjyqtarët Sander Beci, Sonila Bejtja dhe Marsida Xhaferdari janë mbledhur në gjykatën kushtetuese për të vendosur nëse do ta pranojnë apo nuk do ta pranojnë padinë e kryeministrit Edi Rama, i cili e ka ankimuar vendimin e GKK-s për zëvendës ministren dhe ministren e infrastrukturës Belinda Balluku, që vendosi mas pezullimi sipas kryeministrisë. Ai vendim i gjykatës së posaçme ishte anti-kushtetues dhe për këtë arsye ditën e sotme pritet të kaloj në fazën e parë ose hallkën e parë, thënë ndryshe, pasi në mbledhjen e kolegjit të gjyqtarëve pritet vendoset nëse padia do të pranohet, nuk do të pranohet, apo do të shkohet drejt një skenari të tretë, që është ai për ta çuar çështjen në mbledhjen e gjyqtarëve ose në mbledhjen e të gjithë trupës së gjyqtarëve për të vendosur nëse do ta shqyrtojnë në vijim apo nuk do ta shqyrtojnë. Duhet theksuar dhe fakti tjetër që kryeministri, përveç se ka kërkuar shqyrtim në themel të pezullimit nga ana e gjykatës së posaçme të zëvendës kryeministres, ka kërkuar gjithashtu prej gjykatës kushtetuese që të heqë pezullimin e masës së pezullimit vendosur nga gjykata e posaçme për zëvendës kryeministren deri në momentin që kjo gjykatë do të shprehet ose do ta marrë në shqyrtim në themel çështjen e vendosjes së masës për zëvendës kryeministren dhe ministren e energjisë dhe infrastrukturës.